Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion e këndvështrim këtu në Radio Televizionin Adrenet. Unë sot jam me dy protagonistë të viteve 90. Ato janë pikërisht zoti Bislim Ametaj dhe Fatmir Merkoçi. Mirë se erdhët në studion e këndvështrim. Kanë kaluar rreth 26 vite që nga ajo kohë. Si shihni ngjarjet e sotme krahasuar me kohën e atëhershme? Tani pikërisht me ju zoti. Muaj dhjetor është një muaj me peshë, një muaj me peshë të madhe historike. Pas nëndorit që bar dy data, njëra pozitive dhe tjetra negative, 28 nëndorit një datë të shënuar për gjithë kombin shqiptar, 29 nëndorit një datë e zezë për historinë moderne të Shqipërisë, 50 vjetë diktaturë, dhjetori është një muaj që rrisjell në vëmendjen e shqiptarëve lirinë, pavarësinë, demokracinë, shtetin ligjor dhe gjithçka tjetër do të thonë u ndrua në nëntor të 1912-s. Nga ngarkesa historiografisë komuniste, muaj dhjetor ka qenë muaj i thjeshtë, përkujton të vetëm ditëlindjen e Stalinit, duket, dhe s'ka pas ngjarje të tjera, përveç se quaj edhe muaj i mbjelljeve, muaj i pyjeve, i pyllëzimeve. Tash që për shkak të zhvillimit teknologjisë, mbjelljet mund të bëhen edhe në gusht. E ka humbë vlerën si muaj i mbjelljeve dhe peshën e madhe e ka si muaj që solli atë trinom, do më thënë atë trini, lirinë, demokracinë dhe vëmendjen drejt shtetit ligjor. Mua dhe çdo kujt që ka qenë pjesë atij dhjetori, do më thënë ky muaj na sjell emocione, patëm fatin të jemi protagonist, të jemi firmëtar të pluralizmit politik shqiptar. Ai muaj ka qenë muaj e Zemajdarit, muaj i studentëve dhe muaj i intelektualëve dhe qytetarëve të Tiranës. Më pas edhe i gjithë Shqipërisë, domethënë ai lloj bashkimi i studentëve me pedagogët, me qytetarët e Tiranës e mposhti egresinë e diktaturës, e cila përpiqej me gjitha mjetet në dispozicion që ta izolonte në qytetin studentë. Fatmir është një prej atyre njerëzve që bashkë me qytetarët e Tiranës e thyen gardhin dhe nuk e lanë në qytetin studentë në ishull. Një ishull që mund të izolonë, në mund të shëndronë një sheshtë të një amen, ose një ngjarje të ngjashme me sheshtën të një amen. Pra, kylloj bashkëpunimi e nëzori qytetin e studentëve në sheshtën e Tiranës, pasaj në gjitha sheshtë të Shqipërisë, dhe i dhuroj Shqipërisë partinë e parë politike, mas viteve, mas asaj datës shëmtua që përmenda pak më lartë 29 nëntorit 1924-s, Partinë Demokratike Shqiptare, më vonë pasaj u krijuan në tjetra parti, disa dhe të bëmë gati nga Ramiz Alia, që i kishtë në qërtarë dhe i hodhi në tregun politikë shqiptarë. Pra në aspektin historik është një muaj me vlera tjashtë zakonshme, data 8 djetorë, data 11 djetorë, ditë historike të shqiptarëve. Zotë Merkoçi, ju jeni plagosur në atë kohë? Jo, në atë kohë jo. Jo, në atë kohë jo, më mrapa, po ajë që thotë Bislimi është e vërtet që në vitje studentore e viteve 90 pati një impakt të qytetarët e Tiranës, të cilët nuk është se ishin në heshtje, sepse ishin bërë disa lëvizje tjera, si që ishte demonstrata heshtur, apo ishte dykorriku i 90-tës, edhe, si me thonë, ishin gjithmonë aktiv. Do është një ngacmim, një gjë. Ngacmimi cili erdhi nga studentët, dhe qysh në momentin e parë, kur është bërë lëvizje studentore, qysh me 8 vjetorë, rinia e Tiranës kryesisht ka qenë tepër aktive për të bërë pjesë e kësaj lëvizje, duke pasur parasysh që qyteti studentit në atë kohë u rrethua me polici dhe me ushtri, për mos lejuar dhe gjithsesi u gjetën rrugicat e Tiranës, rrugët e Tiranës, me gjithse me baltë në atë kohë, qytetarët bënd mundur që rinia e Tiranës kryesisht bëri mundur që të bashkohesh dhe të grumullohesh në atë shesh. Grumullimin në atë shesh nga ajo rini i dha krah dhe studentve, i çliroi, i tregoi atyre që nuk janë vetëm. Kjo bëri pastaj që studentët merrin akoma më tepër hova, akoma më tepër siguri për atë që ata ishin ngritur dhe kërkonin. Jam dakord që dhjetori ngelet një nga datat historike të
të Shqipërisë, por nuk duhet harrojmë që ishte një ndërthurje shumë e bukur e natyrshme e pedagogëve, studentëve dhe qytetit. Kjo bëri atë pastaj që u krijua ajo parti e parë pluraliste në Shqipëri në këtë lloj trinomi. Pra nëse njëra pjesë do ishte shkëputur nga tjetra, nuk do arrihesh. Kjo ka qenë suksesi. Ky ishte suksesi, por suksesi pa, domethënë ky trinom i pa organizuar në kuptimin e mirëfill të fjalës, ëh, por i ndërthurur aq bukur, ai trinom burimor, domethënë ndjesi të pritura për shqiptarëve në dhe, që në kryengritjen e postrimit, domethënë ne jemi populli i parë në lindje që e kemi kundërshtuar ardhmën e diktaturës. Me prangcalën, pastaj me kryengritjen e postrimit, pastaj me gjithë farë lloj formash tjera. Kjo ka qenë finalizim i finalizimi i shqiptarëve për 45 vjet. Ky lloj trinomi bëri atë finalizimin që u krijua pastaj Partia Demokratike si parti e parë pluraliste në Shqipëri, për e cila dha shpresën shqiptarëve për një ndryshim, për një ecim përpara, apo sipas asaj parullës famshme në atë kohë që mbrojitesh nga të gjithë, duam Shqipërinë si të gjithë Europa. Kjo ka qenë motoja e që asaj. Sot ka degeneruar, thirrja e duam Shqipërinë si të gjithë Europa, sot ka degeneruar në e duam Shqipërinë në Europë, e cila përdoret drejt për drejt nga politikanët, pas rastit kur janë për shtet, që të zhvendosin shqiptarët nga Shqipëria. Dhe fakti që 2/3 të shqiptarëve sot nuk jetojnë në vendin e tyre, është një arritje kjo e politikës dhe jo e Shqipërisë. Jo e ndjenjes tonë dhe e thirrjes tonë burimore, e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Ne donim një Shqipëri me standarde europiane në gjitha aspektet. Përveç aspektit të infrastrukturës rrugore, ndoshta edhe natyra ka filluar të veshet pak për shkak se nuk dëmtohet në parametrat e fillim viteve 90 dhe nuk dëmtohet për të shfrytzuar siç dëmtohej në kohën e diktaturës. Pjesa tjetër e aspekteve të standardeve për qenë pjesë e familjes europiane, jemi shumë larg. Domethënë gjithçka përdoret nga politika për përfitime të momentit, për përfitime zgjedhore dhe për kredencialet që nuk kanë vlerë tek qytetarët shqiptarë. Kur thoni politika, zoti Aneta i përfshin të dy kratë? Absolutisht po, domethënë pavarësisht se në aspektin e integrimit, Partia Demokratike ka, po them, i ka duar plot, e ka gojën plot për të thënë që ka dhënë produkte të jashtëzakonshme. Domethënë në vitin 1995, po e maj mandatën sakt, por e di që kam qenë në delegacion rinor në Strasburg dhe kam marrë pjesë në ceremoninë e ngritjes së flamurit të Shqipërisë si antare e Këshillit të Europës. Domethënë çare parë e hapit parë të integrimit të Shqipërisë në strukturat euroatlantike. Më vonë, futja e Shqipërisë në NATO është një fitore e jashtëzakonshme e këtyre 26 viteve, dhe po t'ia atribohet dikujt, po t'ia atribohet një forcë politike, po t'ia atribohet, pavarësisht se është produkti shqiptarëve, por meqenëse flasim për forca politike e Beraun e Bereti, është prill kur ka qeverisur Partia Demokratike, duke arritur ato standarde politike, se ajo është një organizatë ushtarake dhe politike, duke arritur ato standarde politike dhe ushtarake që të bëhet pjesë, sigurisht edhe me mbështetjen pa rezerva të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Aspekti i liberalizimit të vizave është një prej fitoreve më të mëdha e madhe për shqiptarët, dhe kjo është fitore e prekshme për njerëzit, nuk është të bësh marrëveshjen në stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian, do thotë domethënë që ti do të kërkohen edhe 1001 kërkesa kushtes që duhet të plotësohen. Që ti duhet të plotësosh. Dhe sa të marrësh një të mos rrish në rradha në për ambasada me kilometra, po të hypësh në një avion ose në një veturë ose në një anija, në diçka tjetër dhe ti kish pa vizë, kjo është një diçka e prekshme për qytetarin shqiptar dhe kjo është arritur fal plotësimit të kushteve në kohën kur qeverisë Partia Demokratike. Zotë Marko, që them, me duat që ta mbyll të tezën e asaj, domethënë është keq përdorur dhe vazhdon të keq përdoret edhe sot që jemi në këtë tavolinë, Shqipëria si gjithë Europa me Shqipërinë në Europë, domethënë
është një keqpërdorim i politikanëve, të cilët domethënë akoma sot kësaj dite vazhdojnë të ta keqpërdorin, por pa e peshuar qytetarët. Domethënë qytetari nuk e peshon dhe e quajnë si një lloj angazhimi të tyre. Fakt ajo është një angazhim individual, angazhim personal për kredencialet dhe pra si lloj vlere në qytet në tek qytetarët. Sot më kohë që ju ishit pranishëm të dielën 26 gjetorën e themelimit të Partisë Demokratike. Si u ndjet aty? Jo. A u ndjet i vlerësuar? Ka ndryshuar shumë gjëra në Partinë Demokratike? Edhe një do ta aty ishte një përvjetori i asaj çfarë ne themeluam, ajo tek e fundit duan apo s'duan ta trumpetojnë si duan, ajo është ne jemi pjesë e themelimit të asaj partie, ajo është partia jonë, ne kemi themeluar ne, dhe nëse ne jemi aty, qoftë unë, qoftë Bislimi, apo gjithë ata që kanë qenë dhjetorisë, që kanë qenë aty, është ndere partisë që i bëhet jo neve. Nuk në bëhet në ndere, i bëhet vetë partisë në ndere për qenë ne aty. Nërsa përsa i përket pëstaj pjesës tjetër, cilë Bislimi e pregu dhe thalë, Shqipëria në Europa, po Shqipërinë e dunë si Europa, ne kemi kërku Shqipërinë të bëjmë si Europa. Dhe në këtë kontekst, jemi shumë largë të bëjtë Shqipërinë si Europa. Pamarsisht nga politikat europiane, apo politikat momentale të interesave të Europës, për të bërë ne disa marveshe, qofte dhe ajo e NATO-s. Ne jemi shumë largë. Sepse, të ke fundit, politika është prej një koncentrimi ekonomik. Përsa ko ne kemi një ekonomi të rrënuar, përsa ko me kemi një varfëri, përsa ko GDP-ja jonë është në regres, përsa ko ne nuk prodhojmë asgjë, përsa ko jemi një vënd shkatërrus, nuk jemi ndërtus, nuk mund zhvillohet një vënd pa industri. Ne kishim industri e shkatërrum, ne nuk kishim bujësi e kemi shkatërrum, ne në sot nuk kemi asgjë. Europa nuk mund të... Ne këta që janë politikan, kërkojnë të afusin Shqipëri në Europë për kredet e tyre, si shta Bislimi, për kredet e tyre politike, por jo për popullin. Sepse të ke fundit një Europian merë një rogë 2.000-3.000 euro në muaj, ti e merë një rogë 300 euro në muaj. Nuk ka barazi. Ti ke një pensionist, ati e merë minimalja merë 600 euro në muaj, ti e merë pensioni është 100 euro. Si do barazosh me një Europian kur ti nuk ke standart? Pa një standart ekonomik nuk bëhet asgjë. Në qovë se sot të vjetë turp që një kryeministër merë një ngërshër dhe shko pret, ose një pushtetar shko pret e që arritjet madhe hapi në një call center. Nuk ka, du me thënë, ne kërkum Shqipërinë si Europa për të bërë Shqipërinë si Europa. Dhe nëse Shqipëria bëhet si Europa, nuk ka nevoj më për negociata, për këtë, për të na vënë Europa kushte. Sot, ty të ka vënë kushte. Kushti parë, themelor, i çdo gjëje është drejtësia. Një vend pa drejtësi, si mund të shkojë në Europë? A u hapën bisedimet, s'u hapën bisedimet, nuk ka asnjë lloj vlere. Ne e prekim drejtësinë në mënyrë të përditshme. Ju jeni edhe... Dhe kur unë e shof... Jurist me profesion? Jam jurist, jam avokat, unë e kam të përditshëm këtë. Dhe unë kur shof që qytetari duhet blej drejtsinë e tij, duhet ta blej me para, atë e çaj Europën të futem. Kush është Europa? Prandaj po bëhet reforma, domethënë. Urdhëro? Prandaj po bëhet reforma, domethënë. Reforma në drejtësi është e vërtet që me llafet po bëhet, është e vërtet që e trumpetojnë shumë, por ashtu siç e kam shprehur, vazhdoj ta shpreh. Pa doreza fare, është një reformë dështuar totale. Dhe nuk... Për të rikëthyre sërish të... Ju këni qenë gjithmonë partizan i kësaj reformë dështuar. Unë kohë më parë kam pash një shkrim të kë panorama, drejtësia që vjen prej komunistës dhe mosartë kur. Dhe i referohem 24-ës. A nuk u premtuan 24-ën drejtësi sociale, barazi sociale për gjithë shqiptarët? Absolutisht po. Dhe patim shtetje
90% e ka mbështetur luftën e dytë botërore në Shqipëri. Njëta gjë duhet të bëjnë edhe tani. Do të thonë drejtësi nga komunistët, nga kriminalët, nga ata që vjedhin çdo ditë, si mund të besohet një drejtësia që vjen prej atyre që janë të damkosur me damkën e korrupsionit, të mbjellës Shqipërisë me drogë në Jovan, është absolutisht ngjarje e sigurt që më shumë është mbjellur drogë si vjet se jo vetëm aq Bislim, po të shohësh komisionin i cili ka përgatitur çip reformën drejtësi. Udhiqet nga një person, një enverist i tërbuar. Dhe ai ka bërë ndërsh të thosh enverist. Ky njeri ka sjell gjithë kupolen e tij në këtë lloj sistemi. Atëherë këta njerëz të cilët për 50 vjet mbartin mbi shpatullat e tyre fajet e atij sistemi, këta do ta bëjnë reformën drejtësi. Por mos harrojmë edhe tjetrën, se të gjithë ato që këto i quajnë ekspertët e famshëm, janë të gjithë ish ministra, ish prokuror, ish kryeprokuror, në momentin që këta kanë qenë në funksionet e tyre, këta s'kanë bërë asgjë. Dhe këto që ishin, këto do bëjnë prapë reformën. Prapë. Unë prandaj ngul këmbë dhe them, reforma është e dështuar dhe për një arsye shumë të fortë, e cila Zoti Gjafa arriti ta pranoj, mas shumë kohësh, po arriti ta pranoj. Reforma është e iniciuar nga Soros. Kjo reformë aktuale është e iniciuar nga Soros. Qoftë edhe ndryshimet kushtetuese. Janë të iniciuar nga Soros. Soros ka bërë program, ka bërë draftin, e ka sjellë. Venecia ka shkuar dhe ka firmosur, s'ka bërë asgjë më tepër, sepse tek e fundit kushtetuta e vendit ton është e bërë në 98-ën dhe çuditërisht jemi vetëm vend që ndryshojmë kushtetutën pa referendum. Në të njëjtën kohë, kur Italia, jo më larg se tani, kërkoi ndryshimin e kushtetutës, e hodhi në referendum, nuk e pranoi populli dhe kryeministri tha do rrecin. Ndërsa kryeministri on e trumbeton si fitore shumë të madhe. Në të njëjtën kohë që ajo është një kushtetutë e cila megjithëse u miratua në parlament, megjithëse është bërë u votua 100% që edhe në kohë diktaturës nuk u votot asgjë 100%, me duar tërkitje, është një kushtetutë që nuk funksionon sot. Pra ti ke bërë ndryshimin kushtetutës, ke një kushtetutë re dhe ke krijuar një antikap ligjor. Kushtetuta nuk funksionon. Ha? Por, ligjërisht e ke. Ky është shteti ligjor. Një kushtetutë 140-0. Themi sërish tek Partia Demokratike. Zoti Merkoçi, çfarë nuk funksionon sipas jush tek Partia Demokratike? E para herë nuk funksionon fitoria. Mentaliteti i fitores. Kur thoni fitore, çfarë më kuptonë? Mentaliteti i fitores. Partia Demokratike duhet të ketë parasysh një gjë. Në 90-të Partia Demokratike ka luftuar vetme dhe ka fituar vetme. Nëse sot kjo parti nuk ka mentalitetin e fitusit, dhe kur the mentalitetin e fitusit, kjo është me bindin time totale. Sepse njerëzit që ka sot aktualisht nuk janë njerëz të cilët kanë kontributet e tyre, kanë vlerat e tyre. Nëse do t'i marrë me emra, do dalim shumë gjatë. Por ajo që është kryesorja, do marrë vetëm një pikë. Kryesorja është afrimi dhe menaxhimi njerëzve të cilët të japin ty vlerë. Kush e bën? Kush është në marrëdhënie me njerëzit aty? Bislim. Unë do të thoja domun pa etiketuar. Jo, pa etiketuar, më jam pa fare po. Leadershipi BDS nuk e ka autoritetin dhe kredencialet për të krijuar një mishrim të interesave të qytetarëve shqiptar. Ban vitin më parë ose para dy vitesh në qytetin Studenti kam dhënë një mesazh kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Basha. Aty kemi qenë në një audiencë studentë të dhjetorit 90, Berisha, Imami, Selami, 3-4 studentë të dhjetorit. Pra ishte brezi jonë që tani janë 25-50 vjeç, brezi i doktorit që janë 70-60,
Dhe janë edhe brezi i ri, domethënë që përfaqësohen pak më të rinj se Zoti Basha. Zoti Basha edhe poshtë 40-20. Unë i dhash një mesazh kryetar që i thash ju keni shansin historik të ngjizni lidhjen midis tyre tre brezave. Brezit intelektualëve të viteve 90, brezit studentëve aty që janë elitë intelektuale sot në të gjithë vendin, janë shumica profesorë, profesoratin ose profesionet më të zgjedhura, pavarësisht se nuk janë inkuadruar dhe për fat mirë janë inkuadruar në postë të larta asnjëherë dhe janë ndoshta edhe njerëzit më të pakompromentuar të këtij vendi. Me energji absolute për të dhënë maksimumin, sepse njeriu formohet moshën 40 deri 45, me tutje do të thonë jep, është koha për të dhënë. Kjo ngjizje akoma nuk është arritur në Partinë Demokratike, kjo lloj lidhje. Unë kush do ta bëj? Për veten time un kam marrëdhënie të shkëlqyera edhe me kryetarin e Forumit Rinor, edhe me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Basha, edhe me kryetarin e Lidhjes Grave, por kjo nuk është problem. Është personale. Nuk është lidhje. Lidhje që duhet të jetë sintetizuar, për shembull, përfaqësues grupimi 10-90 do të jenë pjesë e drejtimit të ekzekutiv të Partisë Demokratike. Pjesa e vjetër, domthonë po i them pjesa e inteligjencës së viteve 90, duhet të jenë pjesë ekzekutive, po më e mira, më e zgjedhura. Dhe jo ajo që i ka të prua zgjedhjeve të fundit 2013-s, që janë ish ministra, të cilët për shkak se ishin deputet, ishin ministra, u legjitimuan në listat e zgjedhjeve dhe janë pjesë e grupit parlamentar. Grupi parlamentar më i dobët më historik i Partisë Demokratike dhe parlamenti më i dobët historik i Shqipërisë. Këtë lloj marrëdhënie mund ta ndërtoj vetëm në një ngjizje kësaj natyre. Unë e dëgjova me shumë vëmendje fjalimin e Zotit Basha me datën 11. E vërtetë domoshta ishte frymëzues, ishte poetik në kuptimin poetik që të ngjall shpresë dhe besim tek grupet e interesit që janë afër PD-s dhe afër opozitës sotshme. Po kjo duhet të tregohet me veprime, me domoshta pas një fjalimi duhet vinë veprimet. Duhet thirrën do grupe interesi dhe duhet të ju merrni përsipër. Merri përsipër fatet tua. Shqipëria është në udhëkryq. Shqipëria domethënë është në ditë të veta me senza historike. O Beslim, ne lemi çik retorin, tash i flasim direkt. Në qoftë se do ishte konkrete, ai fjalim, do ta marrë mirë qend. Poetik pa poetik. Supozojmë në momentin kur them frymëzues, domethënë frymëzues, më jam plotësisht dakord me atë. Si fjalimi nuk i heq as i presje. Un flas konkretin. Domethënë fjala mbetet fjalë, veprimi vetëm veprim. Nëse Basha në këtë përvjetor që bëri, në këtë fjalim, do kishte një panel tjetër mbrapa konkret me persona konkret dhe do të kishte rrishtuar pas vetes, ju unë ti shikoja si i ftuar aty, do të shikoja si qytetar, do shoh panelin që ka zgjedhur, atë do thoja që ky njeri pas ka zgjedhur njerëz të ri. Ktu ka filluar hapi i parë. Ky hap nuk po bëhet. Nëse ti kërkon falje, nëse ti thua duhet bërë, po ma bëj konkretisht, ta shof. Pse? Sepse ka një gjë që njerëzit duhet të shofin përfaqësimin e tyre. Unë duhet të shof kush më përfaqëson atje. Një vit para proteste për shkak të papranueshme. Mungon nga 8 dhjetori i vitit shkuar, me 8 dhjetor të këtij viti, asnjë protestë në Rublirin e Shqipërisë. Kur kanë shkuar punët mirë. Protestat kanë qenë thjesht para kamerave televizore, domethënë dilën në televizor, thuaj që 10 hektar u mbollën këtu, 20 atje, 15 atje, këtu droga, këtu krimi, këtu, por asnjë protestë në terren, e papranueshme për një opozitë. Pse nuk bëhet protest? Kush është qëllimi? Kush është arsyeja? Atëherë dal tek fjala e parë, mentaliteti të fitusit. Nëse ti i jep një populli, i jep shpresën dhe i jep di ku ta ngasësh, di, pse varfëria është prezente, nuk mund të themi ne që ne nuk kemi opsione për të bërë protest. Ne kemi opsione me dalë në këtë sekond, dalim bëjmë protest, e kemi të legjitimuar protestën. Sepse është ekonomia që është bërnut. A i po të ngretë taksat, ngretë tatimet, ngretë këtë, ngretë gjdo gjë që bënë, dhe kur vjen, rasim e i dalë, ishte më përmytje e autostradës Durrësit. Kishte më flagrante, u folë. U bë. Taksat të rritën çdo ditë, tatimet të rritën çdo ditë, çdo gjë bëhet në mënyrën më të atë, dhe kur vjen puna ti nuk proteston dot. Kush është motivi që nuk protestohet, nuk di dhe nuk ke, apo nuk do. Do të rrish aty te guacka këtu. Pse? Sepse është ajo stafi pra, ai stafi që kryetari ka, nuk e ka të aft për të bërë organizimin dhe për ta sjellë në tavë, urdhëro bëje. Se tek e fundit kryetari nuk del me protestu vetë.
Tash i flasim realisht, nuk do merret në organizimin e protestës. Ka qenë një sinjal i fortë për reorganizim partizanatike. Humbja e zgjedhjeve në Dibër një sinjal i dytë. Humbja e zgjedhjeve në Erzurum një sinjal i tretë. Do të thotë domosdoshmë që ai do të thonë se s'ka organizim. Partizanatike duhet të shndrohet në trup politike. Jo në trup akademikisht. Pikërisht. Dalin dhe departamenti X do të bëre këtë, bëre këtë, kemi programin më të mirë. Programi është program mund të bëjë unë. Do ta bëj një program, domethënë grupimi do të thonë 10 e kanë objektivat e veta, një program si dekalogu i ballit me 10 pika. Po programi është për përmfushat. Po është për përmfushat tamam. Nuk është për këtu. Ti të gjallësh shpresë, shpresën ta shndrosh në besim dhe besimi vjen me ata njerëz që ngjallin shpresën, domethënë. Është sintetizuar në fytyra njerëzish. Po të shohësh. Në leadershipin e PD-s nuk duket gjurma e shndrimit të shpresës në besim. Sepse ka një gjë, domthonë zgjedhjet janë dekretuar dhe janë ku mas 5 muaj, 5 muaj pak domthonë, 5 muaj pak. Kemi hyrë, nuk janë 6 muaj dhe si kohë pa mjaftueshme për akoma askush nuk e din se kush do të jetë deputet. Domthonë, dhe në rast se do mbahet ky premtimi për shkakun që është butaforik, 35% tri. Duhet të tregosh vlerat tua për qenë kandidat për deputet i Partisë Demokratike Shqiptare. Zoti Merkosi, ke pas ndonjë ftesë konkrete? Lideri Partisë Demokratike për para 7 muajsh kam qenë në një takim me kryetarin, kam diskutuar shumë gjëra të cilat nuk i bëj prezente sepse kanë qenë takim tet-a-tet. Kam folur dhe pas këtij takimi nuk kam pasur më takim tjetër. Kjo është e deklaruara. Pastaj se si e ka kryetari mendjen dhe ku rref kryetari nuk e di. Megjithatë atë që tha Bislimin, ne jemi aty, ne nuk është se ne nuk jemi, por unë jam kundër asaj teorisë hapja e partisë, sepse partia nuk hapet në këtë lloj forme, partia hapet me thirrjen e njerëzve, me komunikimin me ta, me mbledhjen e tyre dhe me caktimin e detyrave. Koncepti i liderit është tjetër, nuk është lider. Atë që unë e them gjithmonë, lider mund të caktojnë. Lider është bëhesh. Po që të bëhesh lider, duhet të kesh një staf. Atë staf nuk mund ta zgjedhin se këtu është, domethënë qysh në organizim është gabim. Një antar, një vot, nuk funksionon një antar, një vot më. Është katastrofike kjo më. Mua më vlerësoj dikush që s'mje fare. Unë, qofse jam zgjedh, kryetari i kësaj partie, stafin e zgjedh unë, sepse kur largohem nga partia, largohem me gjithë staf. Nuk mund të thuash ti që unë do të zgjedh një antar një vot. Stafin e bëj unë. Vlerat e X-it, Y-it, Z-it i gjej unë. Dhe unë, kur bëj këtë staf, nëse ky staf arrin të më nxjerrë mua, të më nxjerrë në ballë, në krye, atëherë unë bëhem lider. Kurse kështu, duke u emruar njerëzit, do me thënë, hajde ti, një gjo, flasim, në qofë se ne kritikojmë për dënë, ne kritikojmë sepse është partia jo në dhimë se tërë. Se po tjetë ashtu dim të bëjmë ata e lojin e bukure, fjalë të bukure, e më the e të thash. Po, të shi ti zjedhësh një këshilë komtar, ku unë nuk di se kush është këshilë komtar. Vjen ai nga Saranda do zgjedhi antar për këshill kombëtar të nga Shkodra. Ai asnjë një fare. Dhe Ahmeta kishte një ndërhyrje? Unë kishte një ndërhyrje për rolin tuaj negativ që të mediave, jo tuaj personal, që ju arrini të interceptoni gjithmonë liderin, domthonë Basha Rama, krye demokrati Basha, krye socialisti Rama, krye socialisti për integrim Meta. Domthonë ju keni arrit me i kriju këtë lloj liderash. Po, thonë vetë ata, jini pjesë e establishmentit. Ndoshta është reforma zgjedhore, dikushme që ka sjellë këtë gjë. Në vërë mënyrë, jini pjesë e establishmentit që duhet shembur. Ajo që ndodhë është edhe Bashkuarët e Amerikës, ku gjithë... Kush e vuni Trumpin më burë? Stafi e vuni më burë? Nuk doli vetë e... Trumpin e vuri Stafi dhe e beri president shqetësimi qytetarë. Po pra, ishe Stafi pra, ishe Stafi. Nuk pyeti për këtë lloj klishesh, domethënë të ndërtuara ndër vite, domethënë që kjo është e thënë e bërë. Kjo s'mund të ndodhë ndryshe. Perceptimi i shumicës njerëzve që ai nuk fiton, sepse ashtu kriju mediatikisht u shit problemi. Por ai u sulmu nga gjithë mediat. Kishte lidhje me mediat, ai kishte lidhje me qytetarët, ai nuk po. U sulmu nga mediat, u sulmu nga mediat. Në Shqipëri ekziston një model tjetër. Hajde 4-5 media. Don media të madhe, media vogël.
lidhur rreth një njeriu, krijon një profil politik të tillë, domethënë pastaj bëjë edhe lider. Cakto kandidatin, vinë ata një anëtar e votojnë. Kjo nuk është demokraci. Së është demokratike. Ose duhet dalë kandidati vetë, siç ndodhë për disa demokraci perëndimore, ose s'duhet bëhen fare zgjedhje. Ti në rastin e kësaj çaj që vojam në ky Ilirmeta partisë asaj konventa e Ilirmetës. Atë çfarë hang se kishin qytetarë shqiptarë deri sa doli rezultati i zgjedhjes tina. Njëta gjë ndodhen pse? Njëta gjë ndodhen pse? Domethënë që përcaktohen kandidatët, me disë dy kandidatëve do fitoj dobë të me shëndetës. Me gjithë atë, mas 26 vjetës, sincerisht, nuk e kam besuar. Asnjëherë që mas 26 vjetës, nuk do kishe kurajon Partia Demokratike për të nxjerr edhe atë kandidatin, edhe atë për deputet, për të nxjerr nga vetë sala. Çka do të thotë? Ka regres. Duhet dali një njeri dhe thotë, unë dua këtë post. Kjo është demokracia. Unë dua këtë post, me alternativë. Këtu s'ka alternativë. Si të shkoj të thoi kryetare, unë dua këtë post, da e. A, ja. Që thua dhe? Ja, ja. Se kuptove. Kuptove shumë vjesë. Dëmën, për të hedhur alternativën. Për të hedhur alternativën dhe për të fituar alternativën më e mirë. Për them pra që jemi në regres të lirisë të demokracisë dhe shtetit ligjore. Në të tre janë në regres të të mërshëm. Shtetit ligjore është aji që pikturar në dirama në zyrë. Dëmën, aji vendohë se si do tjetë sheshi i Bajramcurit, si do tjetë sheshi i Vlorës, si do tjetë sheshi i Tiranë, si do tjetë sheshi i Beratit. Kjo është shtetë ligjor, në për këte lëftuam, dëmën, që të mos vendohë se shokuen verë për zedje tua, dëmën, që ti të shkosh në shkollën për, jo për juridikë, që kishe qefti, për shkojnë në shkollën për bëjësi, si shme ndohë i mua. Për shtetë ligjor, ku e kemi sot? Se kemi në masi vend. Unë di raste flagrante, domethënë të shfaqjes së shtetit jo ligjor në këtë qeverisje. I di të gjithë qytetarët, por nga këto fasadave që janë perversitetet klasit parë. Nësa gjithçka tjetër, një ditë për shembull del fushata e madhe për informalitetin në ekonomi. Sa po afrohet fushata ka informalitet total. Një aksion kombëtar, kjo është urdhri i shtetit, aksion kombëtar për ndalimin e duanit në ambientin publik. Pihet duhanë të gjitha ambientet e Republikës Shqipërisë sot në Borashov. Aksion kombëtar për zhdukjen e drogës në Lazarat, mbjellje e drogës në të gjithë Shqipërinë, me urdhër nga, me ligj nuk e kemi, është dënohet në duke kultivimi i bimëve narkotike. Cili vend e mbjellë? Mbjellë Malezi, asë një bimë. Macedonia, Kosova, që po themi janë shtete, para janë kandidat, jo kandidat Kosova dhe më largë në negociata. Asë një gramë, e konsumojë nështë shumë më të e përsënë, po së mbjellën asë një bimë. Kërë shteti ligjore që deshëm në vitën 90, pësërëtisht ja. Liria ajo që zidhët dhe bënë qëfar të dojë vetë, dëmën e bënë e merat dhe letën që keti për para, dhe bënë listën e deputetëve. Kryetari, në zyrë, dhe të sakton kriminel, trafikant, qëfar të duar, dëmën. Pasaj njeri me valenca negative, me të shkuar në komunisë, bashkëpunëtorë të sigurimit, gjithaj bënë vetë. Duhet ndryshime kodinizatore. Edhe njerë, edhe njerë, obislim, se qa bënë PS-ja, a fut kriminelin mërna, a nëzirë jashtë nga parlamentin, mua s'mi interes o farë. Ne flasim, unë në vla flasë për PD-n. Ajo që mu më dhem, ajo që unë kam. PD-ja ka fut kriminelin parlament. PD-ja vla, ka... Biles PD-ja ka përgjithsi se i ka lejue, se ka qenë, ka pas kontrolën... Ku është... Ku është... Ku është, pikërish pra, ku është PD-ja sot? Ne po flasë, erdhën zgjedhjet, qa do bëjmë? Do bëjmë me fjalime? Me retorikën që ajde do bëjmë atë. Një organizatë që përfaqësohet, grupimi dhe tonë në vjetë, i kam thonë dhe do të japë propozime konkrete. Me njerëz, me alternativa, me aksionin që kemi në besim, veprim, fitore. Gjallë besim, vepro, vepro është me po apotest. Dhe në gjarje sigurët fitore. Po së në gjallë besim, së në ketë kush me votu në të vend, se shumitë e njerëz dhe ka një nga Shqipëria. Po këta që janë këtu janë në një rënim ekonomik total, që i përmenë, dëmanë, me ka me qindra mija familje që s'kanë para për të siguru minimumin jetik. Desa ikin, akoma kërko me ikë refugjat, majësisë të 6 vjetës, kërko të ikës refugjat, mbaroj film. Dhe këtë mentalitet kanë përthojës e gjithë. Po më gjithë për gjithë për të... Unë e provojmë në klasë, kishim studentet, kush do me në Elë Shqipëri, 3 veta, kush do me ikë jashta, 8 vjetë. 8 vjetë.
pse dhe ku nuk e din, vetëm që duan të ikin. Duan të ikin. Për çfarë? Më bën sinjal nga regjia që jemi në minutat e fundit të emisionit. Pyetja e fundit, kush janë pritshmëritë tuaja lidhur me zgjedhjet e vitit 2017? Një lloj prognoze për parashikimin, duke parë të situatën aktuale. Në pikturën e madhe, duhet me çdo formë të fitoj opozita sotshme. Do të thotë, është aq e zymt situata ekonomike, politike, sociale, aq shumë janë dhunuar drejtat dhe lirite njerëzve në këtë vend, të pronës dhe gjithçka e tjetër, saqë fitoria e opozitës duhet të jetë plebiscitare. Kjo është pamja e bukur, pamja. Nësa pamja tjetër pasaj në rast se nuk vazhdohet me këtë model organizimi, në rast se përfaqësohet me këtë lloj njerëzish, do të jetë një rezultat katastrofik, 80-20. Do të mërkosëm? E pare e që përsa i përket zjedhe unë edhe në ditë më në zjedhe si tjetë pëdëja, unë them do fitoj pëdëja, po, nuk diskutohet. Por ajo përshmëria që unë kam, nuk është vetëm thjesht ajo fitorja pëdës. Po unë përshmërin nga kam për një gjithë tjetër, sepse kërkoj që fitorja pëdës të sjeli dhe ndryshimin rënësor të drejtësisë shqiptare, shtetit ligjor. Nëse ne nuk bëjmë dot shtet ligjor, ne nuk kemi absolutisht asnjë gjë interesi. Me këtë lloj reforme, me këtë lloj sistemi që kemi sot dhe që këta pretendojnë ta bëjnë, unë them se jemi të dështuar dhe do shkojmë katastrofë. Do i hapim rrugën njerëzve për të emigruar. Domethënë mas një gjë e parashikoj dhe e them me bindje të plot. Pas zgjedhjeve të qershorit, këtu ose do bëhet ky vend, ose njerëzit do marrin traset dhe do ikin. Humbja e opozitës do detyrojë njerëzit që të ikin nga ky vend. Zoti Merkoshi, Zoti Ameta, ju falenderoj që u kisha sot në emision të vështrim. Faleminderit juve të shikuesve tuaj. Të nderuar të shikues, ishim me Bislim Ametën dhe Fatmir Merkoçin, dy protagonistë të viteve 90 që sollën ndryshimet. Ata na sollën konversimin e tyre në lidhje me politikën aktuale. Unë do të takojmë sërish në emision të ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.